Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kuroni ulqër në stomak, këto janë kurat naturale me efektet të menjihershme në shëndet. Ulqëra e stomakut është një sëmundje edhimshme, që prek miliona njërës në bot. Bakteri pyroli është kaktari kryesori dëmtimit të shtresës të stomakut. Me gjitha të ulqyra mund të shkaktojt edhe nga abuzimi me aspirin, i bubrofen dhe i lachet në gjashme. Ulqyra e stomakut trajtojt me medikamente që sënojnë të paksojnë dhe blokojnë aciditetin në stomak. Nga nga tjetër ju mund të shfrytëzoni disa produkte dhe kura naturale që përmjërsojnë shëndetin e stomakut. Flavonoidot Flavonoidët janë përbërës natural të frutave dhe perimeve si mollët, rushi kuqë, brokoli, bishtajoret, frutat e pyllit dhe qaj e shilë. Këto ushqime janë të mira për stomakun dhe embrojna të nga bakteret. Jam bali, kjo bim që mërët edhe si suplement parandalon zhvillimin e bakterit për gjegjes për ulqërën. Me gjitha të nëse konsumoni sasi të më dhatë të saj, do të përkesoni së mundit e zemrës ose tensionit e gjakut, nëse vuani prej tyre. Konsultoni me mjekun tuaj. Probiotikët Probiotikët janë mikroorganisma të rëndësishëm për sistemin tretës. Ato i gjeni me shumit stek posi ose mund t'i mërë një si suplementë. Studimet thonë se probiotikët shkaterojnë bakteret dhe përshpejtojnë shërimi të kënjërzit, që tashmë marrin medikamente kundër ulqërës. Njalti përmban minimalisht 200 substanca mirë bërse dhe antioksidant. A është armik i baktereve përfshira të që shkakton ulqërën. Përsa ko nivellit e sheqerit janë normale, një mund të përdo një mjaltin si e mbëlsues, dhe të qëtësoni ulqërën. Hudhra Ekstraktet e hudhres janë ideale për të shmangur zhvillimin e bakterit të ulqërës, por nëse mirë një lache për hollimin e gjakut, duhet të të një kujdes me hudhren, sepse ajo kryen të njëtën gjë. Boronica e kuqe Lëngu i këti fruti është efikast kunder infekcioneve urinare dhe bakterive të ulqërës. Me gjitha të nuk duhet të pini shumë lëngë, sepse përmban shumë sheqer dhe mund të shkaktoj probleme me tretjen. Frutat, perimet dhe drithrat Një regjim u shqimori pasur me fruta perime dhe drithrat të plota, është shumë i rëndësishëm për shëndetin e të gjithë organismit dhe të stomakut në veçanti. Një regjimi pasur me vitamina përshpejton shërimin e ulqërës Ushqimet më të mira që mund të konsumoni rregullisht kundër ulçërrës janë rigoni, rozmarina, çokolada e zezë, frutat të pyllit si boronicat, luleshtrydhet e të tjerë dhe ullinte të zinj. Ulçërat dhe ushqimet që duhen shmangur. Njerëzit që vuan nga ulçëra apo urthi duhet të tregojnë kujdes dhe të mos konsumojnë kafe, pije të gazuara, speca djegës, ushqime të përpunuara, ushqime me krip, ushqime të skuqura, agrume dhe domate. Këto janë ushqime më të përstachme për njërzit që vuajnë nga ulqëra. Njërzit që vuajnë nga ulqëra duhet të konsumojnë më shumë ushqime me nivel të lartë alkaline dhe ato që luftojnë inflamacionin. Trajtimi dhe mbajtën në kontrole ulqërës mund të mbarë në kontrol me ushqimet e dura, të cilat reguloj nivelin e pehashit. Karotat Karotat janë dërperimet më të rekomanduara për njërzdi që vuan nga ulqëra. Ato kanë tendencen të riparojnë dëmet të shkaktuara në stomak nga aciditeti i tepërt. Karotën mund të apërshini në salata ose të konsumoni si pure, por edhe lëngë. Mollët Molot janë frutat më të mira kundër problemeve, shëndecore, ato përmbajnë fiber dhe acide organike që regulojnë sistemin tretës. Molot rekomendohen jo vetëm kundër ulqërës në sëma, por edhe diares apo konstipacionit. Aloe vera Kjo bime mrekullueshme ka aftës shëruese kundër shumë së mundjeve dhe problemeve. Gjeli i bimës mba nën kontrol, prodhimin e te për të aciditetit dhe pengon një rritimin e stomakut. Bananet Bananet janë të pasura me njëse shte dhe kanë efekt alkalin duke reguluar kështu për ashin e stomakut. Konsumi regull të bananeve pengon dëmtimin e vazhdueshëm të shtresës e bronçme të stomakut dhe zvogëlon plagët e ti. Patatet Patatet përmbar një së shte, fiber dhe antioksidant që përmjërsojnë proceset tretëse. Ato zbusën inflamacionin dhe përshpejtojnë shërimin e indeve të dëmtuara nga aciditeti i lartë. Farat e linit Zhytja e farave në ujë dimon në qlirimi e një substance, indyrore, omega 3 dhe fiber. Ekspertët rekomandojnë që pacientët që vuajnë nga ulqëra të shmangin kafen, ëmbërsirat, pjetë e gazuara, ushimet pikante, alkolin, të skuqura dhe produktet e bulmetit. Shumë prej i më të përdorura kunder ulqërës janë zbuluar të ken lidhje efekte, ansore o apo umbje të kujtesës. Qfar është ulqëra? Ulqëra ka të bëj me lëndimet të sistemi tretës dhe shpesh ka lidhje me infekcionet e shkaktuara, nga bakteri njohur si Helicobacter pyroli. Dy nga format më të njohura të sëmundjes janë ulqëra e stomaku dhe ajo e zorës. Kurat kundër ulqërës janë të ndryshme dhe disa për tyre janë krejt naturale. Këtu do të mësoni kurat më të mira naturale të cilat jo vinë ndim kundër ulqërës. Lënguja loe verës Lënguja loe verës është një terapie shkëllqyrë për të shëruar inflamacionin në stomak dhe në muret e brëndshme të, të zorëve. Ekspertët rekomandojnë konsumin e një sasije për 30 ml me lëng të aloe verës me stomak bosh. Si pas të dimeve, këj lëng është po aq efikas sa një ila që i zakonshëm. Manaferat Manafera përmbanë në substancë e cila quhet eligatanin, e cila zvogëloni inflamacioni në shtresat e bronçme të stomakut. Si pas të dërnave, njërësi që hanë manafera regullisht, pësoj një zvogëlim prej 88% të ulqërës në stomak. Kamomili Një studimi publikuar shpigon se kamomili është i dobishëm kundër ulqërës. Një qaj kamomili 2 ose 3 herë në ditë është shumë efikas, për mirëqënjën e stomakut dhe organismit. Jam bali Jam bali ose si që një ndryshe. Liku i ricia është një bimë bishtajore në formën e shkurës. Rënja e ti përshpejton shërimin e ulqërës dhe nuk prish e kulibrat me sasive naturale të sodiumit dhe kaliumit në organizëm. Ajo përdoret si qaj që do ditë për 2 ose 3 jakë dhe më pas mund të përsërit e sërish pas një jave pushim. Përgatitet si gjdo qaj bimor. Kujdes, kjo kur nuk rekomandohet për ata që vuen nga tensioni lartë i gjakut. Probiotikët Probiotikët janë mikrobe të mira që gjendë në formë suplementësh ose të kushimet e fermentuara si kosi, kefirjet e të tjerë probiotikët përmban një lloj bakterit të njohur, të cili është efikas kundër zbutjes të infekcioneve të shkaktuara përpara përdorimit të kurave natyrale ose marrjes së suplementeve. Ju më parë duhet të konsultoheni me mjekun tuaj të familjes për të marrë trajtimin specifik pasi këto kura funksionojnë në mënyrë të ndryshme në organizma të ndryshëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nësi keni dëgjuar dhe pëlqyra to, Faleminderit që e pat video në ton, shpërndarni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, Faleminderit.